Përshëndetje dhe mirë se erdhët në webinarin tim të parë, në cili është një lloj mënyre se si unë dua të prezantoj veten për atë që bëj dhe për klientët të cilët duan shumë të bashkëpunojnë me mua, por nuk e kuptojnë se çfarë unë bëj, cilat janë qëllimet e mia apo cilat janë ato veprimet që unë bëj. Atëherë ndiq këtë webinarin dhe do ta kuptosh. Pikë së pari, unë jam Ermir Mamaqi, por në gjurën e biznesit unë dua që të më thirrë një Eri Business Coach. Është emri im i karrierës, i cili bën të mundur evidentimin që unë jam një coach edhe jam ekspert në fushën e biznesit me fokus konsulencat dhe coaching. Ju të hequn nga një pasion i jashtëzakonshëm për sukses dhe për zhvillim financiar. Ka shumë kompani të ndryshme që kanë trajner të ndryshëm, trajner për shitjet, trajner për staffin, trajner për burimet njerëzore, etj. Kurse unë buloj vetëm pjesën e shitjes dhe e financës dhe zhvillimin e biznesit. Biznesi, si do të shikojmë të pak më vonë, që ka disa hapa, stage, të cilat çdo hap kalon edhe shtohet në një problem tjetër. Kështu që në këtë fazë unë ndjek biznesin në faza të ndryshme edhe ndihmoj atë që të zhvillohet. Gjatë karrierës time si drejtori i përgjithshëm kam shndruar vizionet në realitet, duke çuar disa biznese nga startupe në kulme të suksesit të tyre, me xhiro vjetore mbi 1 milion euro. Praktikat që promovoj janë totalisht të provuara nga përvoja ime personale dhe nuk ofroj asnjë këshill që nuk e kam zbatuar vetë më parë. Si business coach, qëllimi im është të shpalos rrugën tënde drejt rritjes dhe zhvillimit financiar. Programi im është krijuar për të ndërtuar strategji biznesi efektive dhe duke marrë përsipër implementimin e tyre në kohë rekord. Përmes programit tim, kam ndihmuar shumë për të arritur sukseset më dha. Bashkë do të shikojmë dhe videot ku një punojse banke që rriti shitjet e produkteve bankare nga 5.000 euro në 120.000 euro. Apo një biznes shërbimi që rriti xhiron në 40% në vetëm 3 muaj. Në formula ime është thjesht dhe drejt për drejt. Tre hapa. Një, bashkë ne vendosim strategjinë ideale për biznesin tënd. Aty do analizojmë punën tënde edhe cila është strategjia e duhur ideale për biznesin tënd. E implementojmë strategjinë dytë. E implementojmë strategjinë duke siguruar një tranzicion të qetë, pa shumë probleme, pa shumë ciklete, pa shumë lëndje nga puna apo kriza dhe sistematik. Dhe treta është që monitorojmë progresin sipas një skeduli të përcaktuar. Çështja është që për kë është ky webinar? Pikë së pari, ky webinar është për këdo që dëshiron të marrë në kontroll të hartën financiare dhe beson fort se ka një mënyrë se si mund të arritësh të fitosh më tepër. Shumë biznese, konkretisht është për drejtues biznesi, është për drejtues ekipesh apo shitës të produkteve të shtrenjta, apo ekspert të çdo fushë që janë në personal brand, që mund të jesh një arkitekt shumë i mirë, mund të jesh një social media shumë i mirë, një graphic designer, mund të jesh çfarë do lloj talenti që ti ke zhvilluar, ti mundet që të rritesh financiarisht dhe mundet që të zhvillosh, dhe ky webinar është për ty. Nëse ke një biznes që po shet aftësitë tua, pra je i punësuar diku, pra ti shet ekspertizën tënde diku dhe prej tyre po përfitojnë të tjerët, pra ti po shton vlerë në një kompani, kjo është gjë shumë e mirë. Ti je personi i talentuar dhe me reputacion në fushën tënde, kolegët e tu të përgëzojnë, shefi të përgëzojnë, stafi të përgëzojnë, kjo webinar është për ty. Nëse beson se biznesi jytë ka potencial për më tepër, po, pa tjetër që kjo është vendi i duhur.
Pse e them këtë? E them sepse është shumë e rëndësishme mendimi që shiko, nëse ti mendon që ka një zgjidhje dhe ka një mënyrë se si ti të dalësh nga kjo ngjecje, nga kjo gjë që ti je dhe të shpërthesh më tepër, ky është vendi i duhur. Në 35 minutat në vazhdim, neve do të flasim për si të vendosësh plan e biznesit të realizueshme dhe pse duket sikur janë të sakta, nuk janë të sakta dhe nga eksperienca që un kam pasur, nuk kanë qenë shumë plane biznesi të detajuara dhe plane biznesi të vendosura në milestone sipas përcaktimit dramujor, një mujor, etj. E dyta është që si të vendosësh biznesin tënd që të fitosh kohë. Si të bësh stafin tënd që të punojë më mirë, të performojë më mirë, si të marrësh maksimumin nga ekipi yt. Si të rritë shitjet nga 30 deri në 50% më tepër se sa je tani. Si të gjesh stafin dhe ekipin e duhur për kompaninë tënde. Si të zgjerosh stafin tënd. Shumë ankohen për staf. S'kam staf, s'kam staf, s'kam staf. Nëse ti ke këtë problem, është webinari i duhur, vazhdo se do ta zgjidhim dhe këtë. Si të marrësh si të fokusohesh me aktivitetet në bizneset që vërtet e kuptojnë që ti po shton vlerë edhe ty të takojnë. Pra, mos të jesh në bizneset, pra të jesh selektiv në klientët që ti bashkëpunon. Si të ndërtosh një sistem në kompaninë tënde. Këtu është një gabim shumë i madh, sepse gjithmonë kur fillojmë për flasim për biznesin, flasim për kompaninë, të asmi shiko, unë do bëjmë biznesin, fitoj më shumë lekë. No, më vonë do shohim, do flasim që ajo është një pasojë që patjetër që do vi, por qëllimi kryesor është që ti të ndërtosh një sistem që si të dalësh nga biznesi, si të dalësh edhe si të ikësh prej andej në mënyrë që ti ta shohësh biznesin nga lart, jo nga poshtë. Pse? Sepse biznesi ka nevojë për një vizionar. Si të kuptosh më tepër klientët, patjetër, si të raportojnë më mirë departamentet, si të raportojnë më mirë personat që ti punon aty, si të raportojnë ty në gjuhën që ti do, në formatin që ti do, dhe që ti të marrësh një veprim që ta konvertosh në veprim. Pra, të marrësh një raport, të marrësh një informacion që ti ta konvertosh në veprim dhe të reagosh. Si të t'japin departamentet e tjerë një informacion të kuptueshëm. Si të kesh kontroll për financat e tua, si të dalësh dhe të heqësh dorë nga punët e bezdisme. Të gjithë pronarët e biznesit ankohen dhe merren me punët e bezdisme ose me punë që duan t'i delegojnë të heqin një qafe. Domethënë, më lutem, shikoj, a më gjendot në një punë kështu që më heqesh nga puna, më gjen një person që të më zonzoj dhe të më heqesh nga puna. Në 35 minutat në vazhdim, neve do fokusohemi te klientët high ticket. Është një koncept që shumë kompani nuk para e përdorin. Mund ta kenë si ide VIP klient ose klient high ticket, por nuk e përdorin si koncept në strategjinë e tyre të biznesit. Si të fokusohesh tek aktivitetet e biznesit që lidhet me klientët high ticket. Si të kesh një vizion më të qartë drejt punëve të përditshme, si të arrish qëllimet më shpejt dhe më shumë. Menaxhimi i kohës, patjetër, menaxhimi i kohës është gjëja më pyetje 1 milion dollarëse, është ajo smundja e shekullit, sepse neve tani jemi në epokën e shpërqendrimit. Si të ndërtosh liderin kompani në mënyrë që kompania jote të ketë kopjen tënde. Ne kemi thënë që pronari, stafi është një zgjatim i pronarit. Edhe mënyra se si ti ndërton lider, se si ti kopjon veten, se si ti ndërton persona si ty, kjo është një sukses në kompaninë tënde. Si të delegosh punën që po bën aktualisht dhe të kesh një staf më të qëndrueshëm në kompani. Delegimi është një smundje që përgjithsisht themi, nëse nuk ma bën ai tjetri më shumë se si e bëj unë. Si asnjëherë, asnjëherë. Siç e bëj unë, s'ma bën njëri. Këtu ka disa gjëra që duhet i dini lidhje me delegimin. Fakti që nuk po delegon do të thotë që ti nuk e di ta delegosh punën. Jo se e di edhe nuk e bën. Por nuk e di, se po ta di do ta kishe bërë, edhe nuk do vuajë nga kjo. Si të mësosh sa gjëra të shpejta që mos të dhemi shumë kohë dhe si të jemi të qartë
Çdo gjë është e paqartë, o mui, si funksionon sistemi, si funksionon kompania, si funksionon biznesi. Në 35 minutat në vazhdim neve do flasim për strukturimin e kompanisë, një mundësi shumë e mirë që ti të fitosh lek, një prezantim dinjitos te klientët e tu, si të promovosh stafin dhe si të ndërtosh rrugë kariere për stafin edhe për vete, si të krijosh raportime apo pika kontroli për progresin e punëve. Kujdes, kur flasim për progresin e punëve, ka një diferencë madhe ndërmjet progresit dhe suksesit. Shumë shkojnë tek suksesi, e thonë, suksesi, suksesi, kapa target, kapa target. No, dhe të vlerësosh progresin. Kur ti shef progresin, atëherë ti je i aftë që të parashikosh se kur do të vi suksesi. Ama në qëse ti fokusosh vetëm tek suksesi, atëherë ti nuk shef progresin, atëherë ai sukses duket jo vetëm aq i largët, aq i pa arritshëm, por edhe për të vi, as nuk e shef fare si sukses, presa, no, ka ndryshu shumë gjëra. Kurse kur ti fokusosh te progresi, atëherë është një gjë ndryshe. Drejtor shitjes, o, gjithë kanë qefë për drejtor shitjes, të gjithë, kur ta i gjemi një drejtor shitjes, o, ku tjetë një mini, aman, vetëm mund mos merë me këtë punë. Apo të kemë ca njerëz që të kenë integritet, dhe të kemë ca njerëz mund që të marim përgjegjësi. Edhe të përgjegjësia që është pjesë e delegimit, do kemi që kujdes pjesën, sepse nuk mund të delegosh çdo gjë tek kushdo. Po, kur njerëzit kanë përballë personin që mund ta bëj punën, duhet të kanë ca pyetje që ti do ta dish. Si të fokusohesh dhe të marrësh në dorë targetin e klientëve të cilët e kuptojnë vlerën tënde, pra klientët high ticket. Dhe si të kesh një sistem të vazhdueshëm, leads, klientë të kënaqur dhe shumë të kënaqur. Kur them leads, them leads prospect në disa kompani, varet nga terminologjia, por ndryshon nga klienti. Klienti është ai që blen, kurse lead është një dyshuar. Mirë, po jemi mirë deri tani, si po ecim? Ë, kemi ndonjë reagim? Po ecim mirë, të ecim më shpejt, të ecim më avash, si jemi? Hej, Elis, mi se erdhe. Elis është pa diskutim. Si jemi? Okej. Okay. Të vazhdojmë? Mund të shkruani në chat. Mund të shkruani në chat. Okay, great. Mirë. Ky webinar nuk është për ty nëse ti nuk beson tek produkti apo tek kompania jote apo te stafi yt. Nëse ti më thua që ky produkti më skarsa, është i keq dhe unë nuk kam besim te kjo gjë, atëherë kjo nuk është për ty. Nëse nuk dëshiron të rritesh, për shembull ti i di gjitha këto dhe nuk dëshiron që të rritesh, nuk dëshiron të mësosh gjëra të reja, nuk është për ty. Hiqe. Nëse fokusi yt është të ndihmoj klientët, no, që duhet të ndihmoj klientët, unë duhet të fitoj lek. Okay, kjo nuk është për ty, ndaloje tani edhe mos vazhdo. Qoftë ti po kërkon një pilul magjike, po kërkon një ilaç sekret që ti ta hasht edhe ta përtypësh edhe të shpërthesh shitjet apo biznesin të në brenda 2 ditësh, atëherë kjo nuk është për ty. Apo nëse nuk je në pozicionin për të investuar financiarisht apo emocionalisht në biznesin tënd. Nëse mendon që nuk është momenti për një ndryshim të madh, biznesi jot është vaj, është shumë mirë, po ecën shumë mirë, nuk ke nevojë për ndryshim, atëherë ky webinar nuk është për ty. Nëse ke atë sindromin që e diun atë, e diun atë, te kemi një përkufizim për gjërat që dim. Nuk mund ta dish dot një gjë nëse nuk e jeton atë gjë. Nëse nuk e jeton atë gjë. Nëse ti më thua mua e di, po nuk e përdor, do të thotë që nuk e di, sepse kur e di, do të thotë që e jeton, e përdor atë. Çdo strategji apo këshill që i jap, marr përsipër implementimin e saj. Nëse arrit ta bësh vetë, okay, provoje. Gjasat janë që mos t'ia dalësh. Por unë çdo këshill që kam dhe çdo gjë që jap e kam të bazuar mbi
eksperiencën time personale. Nuk mund të këshilloj diçka të cilën se kam provuar vetë më parë. Ok, mirë, tani, dëshiron ti që të bësh sa gjërat më dha për mundësit e kapacitetit njërëdor të mungojnë? A je ti një person që dëshiron të rrisësh kompaninë, po pa hasë vështirësi shumë me klientët? A dëshiron të rrisësh shitjet, por stafi nuk përgjigjet? Po lodhesh shumë në biznes, po hargjon shumë kohë, edhe nuk e kohë asë për fëmijët, asë për vetën tënde? A numrat në rritje të biznesit tënd nuk po t'japin në një krejsi apo satisfakcion, pasi frika jote është bo kujtja delegoj, këtë dhe japë më tepër, kujtë dhe bëj, e kush do të bëj këtë pun të shi që këj klienti po kërko. A i lodhën nga ndjekja pas e klientve të rinë, edhe ti të një e bo bëj shala po mbi telefoni që të mbiri i klient, po i zoti madhe shala po mbi ajo reklama, dhe a do ti më tepër bollëk financiar dhe lirin që dëshiron, që ti të kesh një jetë që ti do edhe që ti jesh i shkëputur nga pjesa e OBB i shala, është kjo? Apo dërmosh një punë edhe nuk po prodhon përfitimin që do? Ke shumë ide, ke shumë ambicit më dhaja, mirë po s'ke kohë të fokusosh, sepse janë ato zjarët në kompaninë tënde që nuk të lënë që ti të fokusohesh. Ke ngjecur në problemet e kohës edhe nuk ke sistem të tërheqësh klientë të rinj edhe nuk e i qartë si mund të rritësh. S'ke një sistem të licave që të vinë automatikisht apo nuk po të konvertohet, nuk po të funksionon funneli. Stafi nuk të kupton dhe nuk merr përgjegjësi që ti zgjidh vetë gjërat, je ti e i personi më i mençur në kompaninë tënde, je ti e i zgjuari i kompanisë tënde dhe asnjëri nuk merr përgjegjësi për asgjë. Ke qarkullim stafi, nuk ke një staf të qëndrueshëm. A je i qartë që të duhet një sistem, por nuk di nga të fillosh nga ta kapësh. Ke frikë të marrësh projekte të mëdha, ke frikë që të marrësh atë klientin hajtikit, marrësh shumë klient hajtikit, sepse nuk e di a ja del dot apo jo, edhe bëbo me këtë staf që kam, me këto burime që kam, nuk jam akoma gati për ta bërë këtë gjë. A ke imagjinuar që të mungon një pozicion në punë që të luaj rolin e integratorit? Cili është roli integratorit? Është njëri që merr përsipër projektin, pra është strategjia, është vizioni, tani duhet të shndrej vizionin në realitet. A jeti ky personi? A ke nevoj për këtë lloj personi? A të ka munguar ky pozicion punën në kompaninë tënde? A ndjen se biznesi është lidhur shumë me ty? Edhe ti nuk shoputesh dot asnjë moment nga telefon nga biznesi yt. Por nuk rritot një telefon ta mbash airplane mode, nuk e mban dot sepse gjatë gjithë kohës që bie telefoni. Ky nuk është fajja. Ti nuk di atë që nuk di. Është faza e parë e ndërgjegjësimit. Unë do të tentoj që në përmjet tre hapave që neve do të analizojmë bashkë, të mundohemi që të ndikojmë sa do pak tek pjesa e qartësimit të situatës që je, të situatës ku do që të shkosh, ku do shkosh edhe mënyrën se si mund të ndodhë ky tranzicioni. Kujdes, identity shift është ndryshimi i identitetit, ka ndryshim me ndryshimin e mentalitetit. Shumica e trajnerëve, shumica e trajnimeve, shumica e librave të biznesit flasin për një mendësi pozitive, për një mindset pozitiv. E shiko se ty të duhet motivimi i duhur, se ty të duhet kjo, se ty të duhet kjo. Këto për programin tim dhe për mendimin tim janë gjithë nuk do marrë guximin tim, gabim, por do them që nuk zgjasin në kohë. Ti lexon një libër, hy, motivohesh, bëhesh, pastaj bie. E shiko se rri me ca njerëz pozitiv, dëgjon një trajnim, vjen një trajnim, bëhesh, motivohesh, pastaj bie. Kjo nuk është, pra ti ndryshove mentalitetin, mindsetin për atë periudhë, por kjo nuk zgjat në kohë, nuk të zgjat në kohë. Ajo që neve do punojmë bashkë është për ndryshimin e identitetit tënd, i cili ka të bëjë me mënyrën se si ti ke rutinën tënde ditore, se si ti
punon, se si ti jeton, se si ti bën biznes, edhe kjo është diçka që zgjat më tepër se sa ajo që energji pozitive edhe mentalitet pozitiv. Ti do të krijosh një biznes të veçëndrueshëm që rrit ndikimin, që rrit influencën e të ardhurave të tua. Kjo po, kjo është një mision shumë i rëndësishëm që bashkë mund ta punojmë. Çfarë më këshillon, çfarë më kualifikon mua që të bëj këtë trajnim apo të jap këto këshilla për ty? Çfarë? Unë kam qenë drejtor i përgjithshëm në Ami Event, një biznes i filloi si startup me xhiro nga zero dhe shkoi në mbi 1 milion e 1 milion e kusur xhiro euro. Jam kualifikuar, kam bërë masterin për administrim biznesi, profili si përmarrje, por nuk është ajo që unë them, edhe ajo që promovoj. Jam certifikuar si High Ticket Closer dhe High Ticket Coach, janë dy certifikatat e mija më të rëndësishme, të cilat ndryshuan përfundimisht mënyrën time të bërit biznes, dhe të gjitha këto 150 librat apo trajnimet që kam blerë pa fund, apo programet që kam blerë pa fund, apo kam shkuar në çdo seminar të mundshëm botës, ndryshuan konkret mënyrën se si unë bëja biznes edhe bëj biznes. Kam trajnuar bankën Credits, kam trajnuar bankën OTP, nga bankën OTP neve kemi bërë dhe periudën e coaching dhe session dhe ishte fantastike, impakti dhe rezultati që prodhoi kjo gjë. Jam marrë me shumë projekte të mëdha marketingu, të mëdha, e them gigante, kam qenë tek Zing Mermari, në misionin më i paguar i kohës, kemi prodhuar shumë, shumë sponsor atje, dy gishmi alt, Nishi, Hoti, I Love Tropoja, I Love My Business, I Love Tropoja në pala kongreseve, pra, në të gjitha këto, u kam qenë drejtori ekzekutiv dhe e kam prekur punën në dorë vetë. Dhe atë që kam prekur me dorë vetë, atë po tregoj dhe me juve dhe po ndaj këtë eksperiencë me juve. Nuk është diçka që unë e kam lexuar në libra edhe, është diçka që unë e kam prekur vetë dhe e bëj vetë. Fatkesisht, ka shumë trajner që premtojnë trajnim me këshilla biznesi, por ajo që unë bëj ndryshe është që kujdes, për bizneset që marrë për sipër, dal garant për implementimin e strategjive. Shumë veta mund thonë, ej, bëje këtë, kjo këshilla kështu, kërsa unë mbaj garanci absolute për implementimin e tyre. Dhe kjo është edhe formula ime. Ne vendërdojmë strategjin e biznesit bashk, e implementojmë atë gradualisht, dhe caktojmë, monitorojmë progresin si pas një skedullit caktuar. Dhe kjo më bën mua ndryshe nga gjithë trajnimet, trajnerët e tjerë. Baza ime është, neve do punojmë bashk nëse ti ke dëshirë, të punojmë bashk one to one ose one to group, por për diçka specifike të ndën e cila ka të bëj me atë gjën e madhe që quhet strategji. Shpreja që unë ha gjellën që përgatis, unë nuk mund të t'jap një këshirë të cilë nuk e kam provuar vetë më përpara. Apo nuk di t'a dhe në punë. T'jap sa këshirë a kështu, po, s'ku e di nëse vjetë në punë, se di, no, nuk është kjo. Klientët e mi kanë arritur shumë. Për momentin nuk e kam gati videon, por ditë të them që në kanalin tim YouTube-it mund të shikoni testimonjet që vërtet nuk mund t'i them të studentë të mi, po bashkëpunëtor të mi, kanë realizuar transformime të jashtëzakonshme. Transformime që, wow, befas mahnitse. Kurikula ime bazohet mbi trajnerët më të mëdhenj në botë, Grant Cardone, Brian Tracy, Tony Robbins, Harv Eker, Dan Dok, por baza ime është që çdo biznes është ndryshe, çdo biznes ka nevojë për strategji ndryshe, dhe baza ime është a Done For You Coaching Program. Unë jam trajnuar dhe jam certifikuar se si mundet që të implementoj strategjin tënde ideale për biznesin tënd.
Të gjithë e din, e sikur të ishte kështu, e sikur të ishte kështu, por asnjëri nuk merr përsipër implementimin e asaj gjë të bukur që thuat. Në trajnime përshkruajnë strategjitë më dha biznesi, por implementimin nuk merr njëri përsipër dhe për këtë un kam veçantinë time. Atëherë, menjëherë që të kesh rezultatin që dëshiron, duhet të kesh parasysh një princip shumë të rëndësishëm. Dhe kjo është baza e fillimit. Që ti të kuptosh një gjë, që ekipi që të solli këtu deri tani nuk mund të çojë dot aty ku ti do. Nëse ti po themi ke xhiron 100.000 euro, edhe do të shkosh në xhiron 1 milion euro, nuk mund të shkojë dot i njëjti ekip. Pse? Sepse janë të tjera sfida. Çdo nivel që rritet, shtohet nga një every level another devil. Shtohet nga një problem, shtohet nga një gjë. E dyta është që skuadra që ty të bën me 5 500.000 euro giro nuk mund të çojë dot në 2 milion euro giro. Skuadra që të çon në 1 milion euro giro nuk mund të çojë dot në 10 milion euro giro. Për këtë gjë ty të duhet një strategji e re dhe një mendësi e re. Dhe për këtë neve po flasim sot. Atëherë, jemi gati? Fillojmë tre hapa kryesorë. Hapi numër 1, filloje me klientët. Shumica e bizneseve nuk e kanë si princip klientin, nuk e kanë si princip këtë analizën e klientit edhe të tonë. Ore, shiko se ky klienti a është tregues si duhet analizuar? No. Pjesa parë është që ti duhet të rendisësh klientët edhe duhet të kuptosh modelin e biznesit të cilën ti je. Unë po ndaj një share screen me ty në mënyrë që ta kuptosh këtë cili është ky modeli i biznesit që unë sugjeroj për ta filluar. Okay. Jemi këtu, këtu, share screen. Good. Okay. Atëherë, ajo që neve theksojmë në programin tim është cili është modeli jot i biznesit. Florida sa po të ndjek me vëmendje, mirë se gjeta. Okay, super Fiona. Besoj këtë formulë, këtë tabelë e keni parë më përpara. Mund të shkruani pak në WhatsApp, në chat, sepse po më duket vetja shumë folës, njëkohë që kjo është bashkëbisedim me shkrim. E keni parë më përpara këtë tabelë? Elis, ti mos shkruaj Elis, e di që je duke u kthyer. Unë jo. Okej, okay, Regina. Fiona, e ke parë në njerë? 10 klient nga 100 kë. Yes. Ky është modeli që ne po punojmë me Elizin. Tani, loja është e tillë që ti mundet që të kesh një produkt që kushton 1 dollar dhe e shet në 1 milion klient dhe fiton 1 milion dollar. Mund të kesh një produkt me 10 dollar, të cilën ti e shet me 100.000 euro. Më falë, 10 dolar me 100.000 klient dhe ke po prap 1 milion dolar. Apo mund të kesh një produkt me 100 dolar, e shet vetëm 10.000 vetave dhe ke 1 milion dolar. Apo mund të rritesh pak, mund të marrësh një produkt me 1.000 dolar, të cilin ja u shet 1.000 klientve dhe ke po prap 1 milion dolar. Mund të kesh 10.000 dolar produkt, mund të jashesësh vetëm 100 klientëve dhe shkosh në 1 milion dollar. Po, mund të kesh 100.000 dollar që produkt që të jashet 10 klientëve dhe ke 1 milion dollar. Apo mund të kesh një produkt 1 milion dollar dhe jashet një klienti dhe marrë cilin. Ky është modeli i biznesit që hapi parë jemi tek hapi numri 1, është caktuar në cilin model biznesi ti je.
Shumica e njerëzve thonë, e shiko se më bëra këtë trajnimin edhe vendosa që unë do të arrisë rrogën time edhe do kem 1 milion dollar xhiro apo do kem kaq apo do kem kaq. Edhe pyetja ime e dytë është, ok, po sa klientë të nevojiten për këtë? Ngjitin gjithë përpajme, ku e zoti më dhe shala dhe zoti në vinë, se ku e dirë dhe shimë. Dhe këtu, unë kuptoj që a i nuk ka të qartë skemën se qëfar kërkon. Çdo biznes është i ndërtuar në bazë të klientëve që ju shërben. Për shembull, marrim rastin e një klienti, një biznesi i cili shet Zara, shet produkt low cost. Ati i duhen 1 milion hyrje vizitorë në salon, në 1 milion klient, nga 1 dolar që bën ajo dhe bën 1 milion dolar. Ama marrim Hermes, apo marrim Armanin, apo marrim një gjithë të shtrejt luxury, që i duhet që ka një produkt me 10.000 euro, okay. A i ka një model tjetër biznesi, a i nuk mund të shesi do të 1 milion klientve, sepse është luxury brand. Edhe luxury brand i shërben, i shet më pak klientve, edhe duke i shitur më pak klientve, a i ka po tjetin gjire dhe më shumë e tjere tjere, gjithë si është tjere gjire. Por, ajo që duhet të them është që në qoftë se ti jeni në nivelin e biznesit stage 1 apo stage 2 edhe do të shkosh të stage 3 apo 4 apo 5 apo do të shkosh të stage i lisit 10.000 euro nga 100 dolar a 100 klient, atëhere ka një mënyrë se si mund të zgjidhim të gjë dhe unë nuk mund të them do të diçka të cilën nuk e kam bërë vetë më rëpare. Kështu që nëse ti e ndjen vetën se do të ndryshosh nivelin e klientëve, pra pozicionimin të në treg, yes, mundet që ta analizojmë edhe ta shikojmë. E rëndësishme është ti të përcaktosh gjën e parë klientit që ti i shërben, edhe ti duhet ta dish saktësisht se cili është klienti jot. Bëjmë një provë. Regina, tek cili nivel je ti? Fiona, të cili nivel je ti? Elisin, cili nivel? Florida, të cili nivel? Ku je ti tani? Dhjetë klientë, atëherë, asun. Jo, ku je, në cilin nivel, jo asun. Ah, po, asun se kam parë. Mund të shkruani në cilin klient jeni? Jo, më vonë, okej. Okay. Shiko, mund po s'bëni gjiro 1 milion dolara, mund bëni dhe më pak, por unë moment jam 10 klient nga 100.000 euro. Je në këta gjë, shu që ty të duen një klient. Mendoj që jam në nivelin 10 me 1.000. 10 me 100.000. Pra, no. Regina ti e prit. Ha, po bëj me pik. Bëj me pik, mos e bëj kështu si numër telefoni. Po, Elisi është i qartë. 10 me 100 kë. Okej. Okay. Dhe ku do të shkosh Elis? Qona, ke të shirë të ndash me ne? Nivelli 2, ok, mi, mos të vëndë si kletë. Atere, shikon në cilin model biznesi je dhe ku do të shkosh? E, thamë gjithë, 10.000 dolar me 100 klientë, exact, super. Dani, po nuk di si të shkoj, këtë dua. Nga eksperienca, thuhet dhe është e vërtet që ai që paguan më shumë, ai e di më shumë vlerën tënde dhe ti ke më pak dhimbje koke. Pse? Sepse ai ta dëgjon fjalën edhe bën atë që ti thua ose e kupton vërtet vlerën e produktit tënd. Kurse ai që të paguan pak, do të thotë që ai nuk e kupton fare vlerën tënde dhe ai vetëm të bezdisë, të bezdisë, të bezdisë dhe merret me gjëra me detaje të cilat nuk janë pjesë e punës. Kështu që në këtë lloj forme, ne vetëm tentojmë
që neve të kemi një model biznesi që për të kapur targetin financiar, të duhet një nivel. Unë duhet që ndrejt e kjoj nivel, po kërkoj të shtoj numër e klientëve. Po pra, dhe me të nga 100, nga 10 klientë, i bësh 20 klientë. Dhe gjithë qështja është që unë, në këtë moment që po flasim, tranzicioni nga ky nivel në këtë nivel nuk shkon shumë brenda ditës, nuk shkon për 2 ditë trajnim. Okej, bëra këtë trajnimin me Elin, pastaj po i shtoj nga i zero çmimit edhe vazhdim punën. No, do tranzicion, do punë, sepse do vërtet shumë punë. Një ofertë me çmim të lartë është një deklaratë transformimit apo rezultati që shkaktoni të ndodhni te klientët tuaj, duke ofruar shërbimin tuaj. Dhe kjo nuk është një deklaratë për shërbimin tuaj, por është deklaratë për transformimin e klientit, e rezultatit që ju shkaktoni te klienti. Pra, dhe nga rezultatet, jo nga pjesa e unë ndihem sot që të shitet produkti im shumë i mirë, sepse produkti im është më i mirë, më i bukur edhe oh, nami. No, nuk funksionon kështu. Më duhet klient hajtikit, po ku t'i gjej ata? Problemi është tek mentaliteti që ku ka njerëz që mund të paguajnë produktin tim për shembull 1000 euro apo 5000 euro. Ka klient apo të më japë 10.000 euro apo 50.000 euro apo 100.000 euro. Edhe mendojnë të gjej, por ajo që bëjnë është që nga të shkojnë nga ky niveli në këtë niveli nuk po krijojnë një audiencë të re. Dhe shpenzojnë pafund reklama, billboarde, online. Shumë mirë, nuk po them që është gabim, është thjesht një gjë që mundet të funksionojë, por thjesht po them që kjo funksionon nëse jeni në një linjë me këtë gjë, sepse duhet të jesh aligned me gjërat që ti thua dhe bën. Ti nuk mund kesh dot një produkt 100 dollar, edhe thua ky bo 10.000 dollar. Po pse kot? Nuk je align, sepse ka bërë reklam të kam gjerë në reklam në televizor edhe kështu, në nuk funksionon. Apo, po kërkoj shumë kohë për të pritur që unë në këtë lloj gjëje do ta bëj për një javë ose për 10 ditë. Jo, kjo do kohën, do më tepër kohë, do më tepër. Lajmi mirë që kam për ty është që ti ke shumë njerëz aty jashtë që kanë shumë nevojë për shërbimin tënd tani. Ka shumë, pa fund. Në qo se ti kryon një ofertë të mirë, e cila bazohet të klientët hajtikit, që ti zilësh problemin atyre, problemi që kanë, ta kanë tani, feta jote do tjetë e pare zistushme. Dhe të gjithë do të duan që ta mbrinë produktin të nda për shërpimin të. Por, kujdes, që ti jemi qartë, që se ti kryon një ofertë të mirë hajtikit, që të flasë qartë të klientët hajtikit, dhe që të zgjidhësh atyre problemi që ata kanë tani në këtë moment. Dhe për të marrë një gjë të tillë, ti duhet di se çfarë bësh. Çfarë bësh? Duhet që të konsultohesh me një person i cili është trajnuar për këtë gjë, se si unë të bëj këtë gjë, si unë ta kaloj në këtë nivelin tjetër. Kemi një rast për shembull me mirë, nuk dua të ndaj pas ka ikur koha, pas ka fluturuar koha. E rëndësishme është që në aspektin e drejtuesit të biznesit, kur flasim për klient hajtikit ose për flasim për shitje, flasim gjithmonë për marrë shfitimi dhe kush ta siguron ty atë marrë shfitimi me këtë staf që ke dhe si mund përfitosh më shumë me këtë staf. Në trajnimet e mëvojshme ne do flasim edhe për atë që quhet shitja, pra është një indeks për çdo staf, për sa është xhiro vjetore që ti ke, e pjesëtuar me numrin e stafit, del një numër aty. Edhe sa ke këtë numër. Shumica e bizneseve nuk e kanë këtë si tregues, edhe nuk para performojnë mirë, edhe thonë jam hiku stafi, jo po stafi është i papagum, jo kështu, jo ashtu, sepse nuk e orientojnë mirë biznesin e tyre drejt stafi kualifikuar, edhe stafi motivuar financiarisht, por edhe i, jo vetëm financiarisht, por edhe me kushte pune.
Në aspektin e shitjeve dhe të bizneseve, neve e kuptojmë shumë mirë se si mund punojmë. Çfarë po unë nëse nuk po punon me mua, do e provosh vetë, do të dështosh ose do e provosh me një tjetër, edhe unë ta sugjeroj fort që ti të bësh një ndryshim edhe të lëvizësh diçka. Është kostoja për paga orare, shumë indeks interesant këtu që neve mund ta diskutojmë pak më vonë në lidhje me aktivitetet e biznesit që pronari biznesit bën. Edhe gjithmonë, nëse ti do të rritesh shumë dhe do të zhvillohesh shumë, ti do të bësh sa më pak gjëra. Edhe nëse bëm një matje neve, paga orare është paga që ti fiton në vit pjesëtim për 2000. Është rregull menaxherian. Edhe bëm një matje neve për një biznes që fitoi 100.000 euro, edhe paga orare pronarit pra që bënte 100 gjërat aty ishte 50 euro ora. Edhe kur analizum problemet e punës edhe çfarë bënte, ishte që ai bënte ca punë që ishte 0.5 euro ora nëse merrte një njerëz tjetër ta bënte atë punë me një rrok shumë të mirë, 1.000 euro në muaj. Kështu që në këtë lloj forme neve mund të analizojmë pjesën tënde. Hapi dytë është shpejto pasurinë tënde. Gjithë çështja që ne jemi gjithë ngarë me kohën. Nuk kam o kuptim 1 milion dollar, 1 milion dollar. Ja t'ju jap një shembull. Biznesi 1 prodhon 1 milion dollar. Biznesi 2 prodhon 1 milion dollar gjithashtu. Kush është më i pasur? Me bazuar në këto tregus, të dy do thoni janë njësoj, të dy janë okay. Atëherë nëse unë them që biznesi 1 fiton 1 milion dollar duke kryer aktivitetin e tij, blerë shitur fitim për 5 vjet. Okay, 5 vjet. Kurse biznesi 2 i prodhon këto brenda një viti. Atëherë, kush është më i pasur? Patjetër biznesi 2. Loja është ne jemi në garë me shpejtësi me kohën, dhe koha është ajo që vërteton se sa ne fitojmë për njësi kohë. Edhe çështja është që në qoftë se un kam një urgjencë për përdorimin e burimeve njerëzore, për përdorimin e stafit apo të kohës time, e kam sepse është problemi i kohës, sepse un duhet kap këtë lloj fitimi për këtë lloj intervali. Dhe për këtë lloj gjëje që është reagjimi kohës, un për këtë lloj orari që shpenzoj në aktivitetet e biznesit, su duhet fokusohem edhe ku jam më mirë dhe ku jam më produktive dhe të marrë me ato që janë më të larta. Kurse në qoftë se unë do të bëj gjitha, do i bësh patjetër, por do duhet 5 vite si ky biznesi i një që të kapësh atë lloj fitimi që ti dëshiron të kesh. Gjithmonë bamën diska që 10 dhe 20% e klientët të tu nuk duan të kenë gjërat lira, por duan gjërat që të funksionon. Stafi jytë do gjëra që të ndjeti vlerësuar edhe të ndjeti i pjesës të gjysë madhe. Kështu që në këtë lloj forme neve ti mund të punosh me këtë lloj strategjie. Kjo është një mundësi e jashtëzakonshme për ty të kesh këtë nivel shërbimi për njerëz dhe të kesh jetën që ti do. Unë kam një parim në jetën time me 15 vjetësh, 17 vjetësh, asnjëherë nuk kam punuar me pagë bazë. Tmerr kam pas pagën bazë. Me pagë orare, tmerr kam pas. Unë gjithmonë kam punuar për projekt apo për rezultat. Në këtë lloj forme, unë do të thoja që nëse ti fokusohesh tek rezultati i klientit, atëherë ti do fitosh më shumë. Nëse ti do fokusohesh tek pjesa jote, është më pak. Nga eksperienca, klientët që paguajnë që investojnë më tepër në për trajnime apo në për konsulencat e biznesit janë ata që janë më që paguajnë më tepër, janë ata që angazhohen më tepër. Ata që nuk angazhohen, ata janë komplet në versionin kam punë, s'ja dalë, s'kam kohë, që t'i bëjë sepse edhe kanë justifikime. Në këtë lloj forme, në qoftë se ti një person që po kërkon rezultate dhe që merr angazhime që të bësh atë çfarë nevojitet, kujdes, nuk thash maksimumin tënd, nuk thash përpiqu për më të mirën, nuk thash, thash çfarë do që nevojitet për këtë gjë, sa më shumë të kesh till, atëherë neve do të fitojmë më tepër kohë. Dhe kjo do të kthehet në një histori suksesi për ty.
Dhe hapi i tretë është transformohu, kujdes, jo mentalitet, jo mentalitet, po identitet, transformohu nga një bërës në lider. Nga një bërës në lider. Ti nuk mund të bësh dot çdo gjë, ama mund të udhëheqësh të tjerët që të bëjnë ato gjëra që ti do. Dhe transformohu nga bërës në lider që do atë kohën e vetë, duhet të jetë një ndër misionet e tua në mënyrë se si ti të bësh biznes. Si që thash dhe që në fillim, që ti të bësh biznes, nuk është qëllimi të fitosh lek. Që ti të bësh biznes e që të dalësh nga biznesi. Jo në sensin e keq fjalës, ja po të ikit në pushime unë dhe do atje, no. Është çështja që ti të krijosh kopjen tënde, të krijosh atë scale-in, do flasim më vonë për scale-in tënd. Edhe ti duhet të transformohesh nga një bërës që i bën çdo gjë vetë e gjitha vetë në një lider që udhëheq të tjerët. Në këtë lloj forme un do të sugjeroja që të bësh më tepër produktiv në veten tënde, por jo duke menaxhuar kohën. Koha nuk menaxhohet asnjëherë. Tek programi leadership e sjarroj shumë mirë këtë pjesën e kohës me ato 4 orët e Stephen Covey-t, por kryesorja është që nuk menaxhohet koha, menaxhon aktivitetet, asnjëherë koha. Koha është nuk menaxhohet. Aktivitetet po. Edhe ti mund të bësh produktiv me veten tënde dhe duke bërë atë që të bësh të tjerët të punojnë dhe jo vetëm ti të punosh, të punosh, të punosh. Bani mend modelin e biznesit, bani mend për klientët, bani mend atë 1 dollar, 1 milion klient, e bani mend? E njëta gjë funksionon edhe me punët. Ti mund të bësh një punë, 1 milion punë që bëjnë nga 1 dollar, edhe të bësh atë totalin e punës, apo mund të bësh 3 punë, që secila nga këto 3 punët ka një vlerë 300.000 dollar në biznesin tënd, që ti të kapësh 1 milion dollar. Shumica pronarëve nuk e kanë konceptin e këtij modelit biznesit, pra e këtyre task listave, edhe çfarë bëjnë? Bëjnë që merret me çfarë pune ti dali, apo neve themi në një zjarr fikës. Oh, razia, hajde merrem një dozë, razia, dhe nuk fokusohen tek ndërtimi i sistemit që shkoj, hey, unë nuk do bëj këtë gjë, pse se unë jam lider, nuk jam bërës. Pse? Sepse unë duhet merrem vetëm me 3 gjëra në biznesin tim. Edhe këto 3 gjëra në biznesin tim japin rezultate më të mëdha në kompani. Në qoftë unë bëj gjëra që kushton 0.5 euro ora, kujdes, nuk është puna ime, duhet bëj lider, duhet gjej personin, kaq. Biznesi ka një që quhet blejko, shitko, blejko, shitko, blejko, shitko. Unë marr një person që të bëj punën time në mënyrë që të liroj kohën time. Të unë të merrem me gjëra që janë aktivitete që janë high income activity. Edhe kur unë fokusohem me gjëra që janë high income activity, atëherë jam gjithmonë i uritur për të bler kohën, sepse kuptoj që biznesi im funksionon në qoftë se unë bëj rolin e pronarit dhe ai personi tjetër që paguhet për 0.5 euro ora, siç mund të jetë një ekonomista financiar çfarë dush, ai të bëj punën vetë. Dhe unë nuk kam pse i di gjitha apo i bëj gjitha, por unë jam një lider që i udhëheq të gjithë. Okay, kemi rastin në një situatë të ngjashme me Elisin kur ishte bllokuar duke i bërë gjitha vetë dhe mbas 3 muaj neve punum fort, lirum çik kohën, po ke lirum shumë, pak fare lirum kohën dhe ai rriti xhiron me 40%. Vetëm sepse filloi të rritej më shumë me klientët hajtikit. Kishte më shumë kohë, kishte më shumë kohë që të rritej me klientët. Imagjino të sa të mëshmesh për një biznes këtë gjë, neve bëm këtë gjë dhe ja dolëm. Kështu që në këtë lloj forme kur ti je nga lider, nga bërës në lider, atëherë ti mund të punosh më mirë. Tani ti ke një zgjedhje. Biznesi jot qëndron njësoj. Ti mund marrësh të gjitha këto që të tregova më parë, ti harrosh të gjitha me shumë sukses dhe të qëndrosh me problemin tënd. Ose duke ndjekur një objektiv tjetër,
apo duke ndjek në një objekt tjetër të shëndritshëm, o gjeni trajnim tjetër, të gjeni një janë ca video tjera që janë motivuese, unë jam abonu në një kanal YouTube edhe më sjell ai ato videot motivuese edhe jam aty. Edhe unë do dëgjoj ato 150 videot e tjera në YouTube apo do shoh këto quotes në Instagram, këto motivational quotes, edhe unë jam perfekt apo do blej një kursin tim. Apo do blej 50 podcast të tjerë, do ndjek 50 podcast të tjerë, apo do lexoj libra biznesi. Kam ca libra të mirë, për shembull, njëri më tha më kur i thashëm, "E shiko, ky problem jo, ky biznesi jo ka shumë probleme dhe mbase mund të punojmë bashkë në ta rregullojmë." Shiko, shiko, mirë, tha, "Un kam bler 10 libra të Brian Tracy, tha, edhe do lexoj këto libra dhe pastaj do vi te ty." Edhe pyeta më s'jesh më, "Hë, më ç'a bëhet? S'kishte filluar as faqen e parë." Pse? Sepse është kjo çështje që rri aty në vend, qëndron njësoj. Ose mund të shikosh një webinar tjetër, ose mund të ndjekësh një kurs tjetër, dhe gjithë qëllimi është që le të shpresojmë Zotit të bëjë më të mirin që biznesi yt të funksionojë më mirë. Kjo është një opsion. Ose mund të zgjedhësh opcionin që biznesi yt nuk do të jetë kurrë njësoj. Pse kur të kesh një sistem për shkakun që të sjell një numër të madh licash të kualifikuar, pa që ti i përfshirë në këtë gjë. Apo të kesh mundësi që të mbushësh atë, në gjuhën e marketingut quhet pipeline. Pipeline-in tënd me klientë të cilët janë gati dhe shumë të ekscituar të vinë të investojnë tek ty në një nivel më të lartë. Po sikur të regjistrohesh më tepër klientët e tu që ke ëndër me çmimin premium që ti ke. Po sikur të kalosh më tepër qartësi, më tepër orë menaxheriale në biznesin tënd, sesa në orë teknike, ku duke vrapuar e vrapuar e vrapuar. Apo, sigur, të rrisësh biznesin tënd në një lloj mënyre të qëndrueshme me sistem, pa dhimbje koke. Po sigur të kesh një integrator, të kesh një person përsipër që të marrë pjesën strategjisë dhe të ta implementojë ty atë. Për 3 muaj, për 6 muaj, për 1 vit. Ti nuk je vetëm. Ti mund të bësh zgjedhjen tënde të duhur në mënyrë që ti të blesh shpejtësi edhe të blesh më tepër kohë për veten tënde. Cili është hapi i radhës? Sesa i më për ty është që ti të caktosh një seancë strategjie falas. Mbase me njëri një prej këshilltarëve të mi specializuar, mbase me mua, por duke fiksuar një takim me mua, neve mund të diskutojmë bashkë për sfidat që ka biznesi yt, edhe si neve mund të ta zhvillojmë ata më tepër. Është 100% free dhuratë, është dizenjuar që të ndihmoj ty të shikosh më mirë. Është dizenjuar për të ndihmuar të një këndvështrim tjetër se çfarë e pengon biznesin tënd dhe çfarë e bën atë të mirë. Ku ka ngjecë? Ku ka ngjecë? Për kë është kjo? Kjo është për ata persona që janë të lodhur, janë overwhelmed, janë të shastisur. Ka shumë informacion, s'di nga të filloj, s'di nga të bëj. Nëse dëshiron që gjërat të biznesit të ecin më shpejt, pra të blesh shpejtësi, të ecin më shpejt gjërat, apo je lodhur me mënyrën që hard way, ta bësh gjën në vështirë, mund t'i bësh gjërat më thjesht, apo je gati për një rritje të re. Nëse ky tipi je ti, unë të pres të lësh takim dhe bashkë neve mund të diskutojmë për çfarë do lloj gjëje që ka të bëjë posaçërisht me biznesin tënd. Dhe kjo ishte webinari im për juve dhe ju falenderoj shumë që më dëgjuat deri tani e pas kemi kaluar çik kohën, mu më mori çik ajo pasioni sepse kam me pasion dhe ndiem mirë. Okej, okay. Atëherë po mund të hapni kamera tani, mund të hapni edhe mikrofonin edhe të më thoni si ju duk.